Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Dersën e fundit e morëm meselën apo çështjen që ehli sunneti nuk e llogarisin si jo besimtar njeriu për shkak të pakufizimit të mëkateve ose gjunahet mëdha. Dhe thamë që i kemi dy terme që i përdorin dietarët dhe që autori do t'i përdorë me neve, po në fjalët e tij që i do t'i lexojmë në radhë ose në derset e ardhshme, dhe përmjet sjersu më shumë ato që kemi thënë më herët, pra çka është dallimi mes pakufizimit mëkate dhe mëkateve të pakufizuara. Pra me të parën e sunnetit nuk e bojnë tekfir, pra nuk e bojnë tekfir njeriu, kurse shprehjen ose termin e dytë nuk e përdorin. Po për qëllim me të parën është se ehli sunneti nuk e bojnë do thonë nuk e llogarisin si jo besimtar njeriu për diçka prej mëkateve. Për diçka prej mëkateve. Mirë po nuk thojnë që mëkatet në mënyrë të pakufizuara nuk e nxjerrin njeriu prej islamit. Për arsye se ka prej mëkateve që nëse njeriu e vepron, ndal prej fesë. Po kjo është dallimi mes këtyre dy termeve. Dhe te kjo e para, ehli sunneti e kundërshtojnë havarixhët. Prandaj autori vazhdon thotë kema yef'aluhu al-havarixh. Ashtu siç veprojnë havarixhët, pra cilët si të përmendën mëkatet ose diçka prej mëkateve ose prej mëkateve të mëdha thonë njeriu del prej feje. Pa ata janë të parë cilët e kanë shpik këtë bidat edhe këtë çështje në umetin islam. Pra ai i cili vepron në mëkat të madh është jo besimtar dhe del prej miletit islam, del prej fesë islame. Edhe e quajnë ato jo besimtar. Pra në jetën e kësaj bote e shpallin si jo besimtar, kurse në botën tjetër thonë se ai do të jetë së bashku me jo besimtar tjerë për herë në zjarrt e xhenemit, edhe nuk i bën dobi shefati apo ndërmirësimi askujt. Pra nuk dal prej zjarrit të xhenemit edhe nëse ndërmirësojnë krejt krijesat. Pra rasti i tij është njëjtë sikurse rasti i jo besimtarëve, të cilët pra në esencë kanë qenë jo besimtarë dhe kanë vdekur tillë. Po këto pse kanë thonë havarixhët këtë çështje? Çështë kemi marrë derset e kaluara duke u bazuar në parimin e tyre që imani nuk copëzohet. Pra nuk ndahet edhe nuk paksohet. Prandaj havarixhët thonë se hjeket një pjesë e imanit për shkak të një mëkati, përderisa imani nuk copëzohet, atëherë largohet i gjithë imani. Pra ose do të më mbet krejt imani ose pra nuk lejon ose nuk pranon imani që të ndahet apo të zobzohet apo të paksohet. Ndaj shumë me havarixhët, siç e kemi pranë edhe në derset e kaluara, janë edhe mu'tazilit. Edhe ata e kanë këtë mendim për mëkatarin që bën mëkate të mëdha. Pra i përngjasojnë havarixhëve sa i përket gjykimit për të në botën tjetër. Pa në botën tjetër thonë edhe mu'tazilit që ai do të jetë për gjithmonë në zjarrt e xhenemit. Mirë po në jetën e kësaj bote nuk e shpallin ose nuk e quajnë as besimtar, as jo besimtar. Pas nuk e emërtojnë si besimtar, as jo besimtar. Mirë po thotë ai është në vend mes këtyre dy vendeve. Pra mes imanit edhe mes kufrit. As nuk është besimtar, as nuk është jo besimtar në jetën e kësaj bote. Çka është kjo gjë që është mes këtyre dy emrave? Thonë është një gjë që s'ka emër. Pra mes dy vendeve. Edhe kjo, siç e përmendën dietarë, është një prej 5 parimeve apo 5 bazave të mu'tazilive që i kanë ato ku e bazojnë atë ideologjinë apo atë drejtimin e tyre. Dhe çfarë kemi më në derset e kaluara, karshi këtyre, pra havarixhët dhe mu'tazilive janë murxhët. Pa janë të kundërtën e tyre. Cilët thonë se përderisa njeriu ka iman, derisa njeriu është besimtar, atar imanin e tij nuk e dëmton asnjë mëkat. Thonë ashtu siç ai i cili është jo besimtar, po mohimit apo mosbesimit i nuk i bën dobi adhurimi. Nëse kryen adhurim, i cilin ka urdhëruar Allahu, si bën dobi, thonë ngjashëm edhe është besimtari. Nëse kryen një gjë ose në mëkat, se dëmton fare imanin e tij. Prandaj kanë thënë se imani i njeriu mëkatarit më të madh është i ngjashëm ose i njëjtë me imanin e Abubekrit, Omerit e kështu me radhë. Po havarixhët dhe mu'tazilit kanë kaluar në ekstremizëm, pra e kanë tepruar, kurse murxhët kanë kaluar në mangësi ose neglizhencë. Pra kanë kaluar në ekstremizmin e kundërt.
havarixhët mund të zlit, do thotë janë bazuar në hadithet e kërcënuese, kurse murxhet janë bazuar në hadithet vërtet tekstet, ajetet edhe hadithet shpresdhënëse. Edhe siç e kemi përmendur më herët, Allahu subhanahu wa taala ka udhëzuar ahlus sunetin që me ndjek rrugën e mesme. Rrugë për cilën tregojnë Kurani dhe Suneti, pra argumentet prej Kuranit dhe Sunetit. Prandaj ahlus suneti do thonë se mëkatari në mesin e muslimanëve nuk del prej fesë, vetëm se ka bë fisk ose se ka bë mëkat. Dhe nuk do të jetë për herë ose në pafundësi përgjithmonë në zjarrin e xhenemit në botën tjetër. Mirë po në botën tjetër ai do të jetë nën vullnetin edhe dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Nëse don Allahu subhanahu wa taala mund ta falë ato më një herë. Po si të rinjallet edhe merret në llogari, edhe pse ka bërë mëkate të mëdha, nëse don Allah e fal më një herë. Edhe fut në xhenet. Mirë po nëse Allah subhanahu wa taala nuk e fal, atëherë dënohet në varësi të mëkateve që i ka bërë. Edhe pastaj Allah subhanahu wa taala mas një kohë e shten në xhenet. Pa patjetër kë përfundimin e ka xhenetin Allah subhanahu wa taala. Mirë po mëkatari gjithmonë do thotë ekziston rreziku dhe frika që do të ekspozohet dhe do të shfaqet dënimet dhe ndëshkimet të Allahut në botën tjetër. Allah subhanahu wa taala në Kur'an siç e dim thot inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Vërtet Allahu nuk e fal që atij të shoqërohet diçka në adhurim, por nuk e fal shirkun. Mirë po mëkatet që janë nën shirk, Allah subhanahu wa taala e fal kujt don. Pra kjo është argument i qartë i cili tregon se kushdo i cili vdes pa shirk, pra kur vdes nuk është mushrik, nuk i bën shirk Allah subhanahu wa taala, është nën dëshirën e Allah subhanahu wa taala, nën vullnetin e tij. Prandaj këtë ajet kemi kundërpërgjigje ndaj havarixhëve, cilët i llogarisin muslimanët që bajnë mëkate të mëdha si jo besimtar. Po gjithashtu kemi kundërpërgjigje edhe ndaj murxheve, cilët thonë se mëkatet nuk e dëmtojnë njeriu, ose çështja më lart që thonë se njerëzit në iman janë të barabartë. Këtu Allah subhanahu wa taala thotë ja fal kujt don, mirë po kujt nuk don, mëkatet e tij, po ose pasojat e mëkateve të tij do të shën botën tjetër dhe do të dënohet Allah subhanahu wa taala. Dhe e dimë kemi përmendur më herët në sahih ka ardhur hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi mithqala dharratin min iman. Do dal prej zjarrit të xhenemit ai që thot la ilaha illa Allah dhe në zemrën e tij ka pe imanit sa një grimc. Pra në zemrën e tij ka iman besim vetëm sa një grimc e vogël. Ose dharra, që kanë shpjeguar dietarët kur përmenden në tekst është për qëllim janë ato milingonat, bobrecat e vogël. Po që e kanë peshën e lehtë. Mirë po qëllimi i këtij shembulli kur vjen Kurani dhe Suneti është po që tregon se diçka shumë e vogël. Do nëse ka shumë pak iman në zemrën e tij, edhe ka vdek duke thënë la ilaha illallah, ai në ditë do dal prej zjarrit të xhenemit. Pra, këtu kem argument se imani shtohet edhe paksohet, edhe një pjesë e atyre që nuk i kanë bërë shirk Allahut, pra që e kanë njësuar Allah subhanahu wa taala me adhurim, do të hinë në zjarr. Mirë po, mëkatet e tyre të mëdha që kanë bërë nuk llogariten që i kanë nxjerr prej fesë, pra që janë bërë jo besimtar, edhe që do të qëndrojnë përgjithmonë zjarr xhenemit. Dhe argumentet e shefatit janë shumë të që kemi përmend në dersat tona kur kemi folur për besimin në botën tjetër. Për këtë arsye Buhari Allahu mëshiroft në Sahihun e tij ka sjellë kapitull i cili thot babu khawfi al-mu'mini an yuhbata 'amaluhu wa huwa la yashur. Kapitulli i cili flet se besimtari duhet të ketë frikë se mos po ja zgjesohen veprat e tij pa e ndjer fare. Mos po ja zgjesohen veprat e tij me mëkate ose me ndjenjë për mëkateve pa e ndjer fare. Edhe pastaj e sjell fjalën Ibrahimit Tejmit, Allahu mëshiroft, i cili ka thënë ma aradtu qawli ala amali illa khashitu an nakuna mukaththiban. Sa që kom krahasu fjalët e mia me veprat e mia, pra i kam peshu fjalët me veprat, gjithmonë më ka lind frika në zemër se mos jam prej atyre që po përgënjeshtroj, pra që po mohoj. Se nuk jam përputh fjalët me veprat. Edhe kam pas frikë të madhe se lefi për kësaj çështje në zemrat e tyre. Kur do thonë fjalët nuk jam përputh me veprat e tyre, apo e jashtëmja nuk o përputhën në brendshme e tyre. Për këtë arsye e sjell pasaj Buhariu fjalën e Ibn Abi Mulejkës, Allahu mëshiroft, i cili thotë
adraktu 30 min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam kulluhum ose po kulluhum yakhafu an-nifaq ala nafsihi. Thot I kam arrit 30 prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo njeri prej tyre friksoi për veten e tij se mos ka nifak, mos ka hipokrizi në zemër. Po qëllimi është nifak, hipokrizi ose syfaqësi të vogël. Mirë po, çfarë kanë shpjeguar dietar, qëllimi pse ata janë friksuar se do thonë njeriu nëse gjatë jetës tij është adaptuar me këtë gjë, pra është ambientuar me hipokrizin. Në veprat e tij bën për syfaqësi e kështu me radhë, po në fakt vogël atëherë janë friksuar që në momentet e vdekjes si ndëshkim Allah subhanahu taala mos pi sprovon që me pas edhe nifak apo hipokrizi të madhe, me dal këtë pifi. Po kështu është besimtari, friksohet për veten e tij edhe për veprat e tij të mira, se mos po ja zgjesohen për shkak të ndonjë gjëraje të zemrës apo të jashtme kështu me radhë. Prandaj sahabët pra janë friksu, thotë edhe ma minhum ahadun yaqul innahu ala imani Jibril wa Mikail. Asnjëri prej tyre nuk ka thënë se imani i tyre është sikurse imani i Jibrilit ose Mikailit, që thonë pra murxhiat. Buhariu si ato si Kundërpërgjigje ndaj murxhëve. Pastaj përmend fjalën e Hasenit, Allahu mëshiroft I cili thotë ma khafahu illa mu'minun wa la aminahu illa munafiq. Allahu I friksohet vetëm besimtari, kurse ndihet I sigurt ai që është munafik. Po ndihet I sigurt ai I cili është ka hipokrizi dhe nifak në zemrën e tij. Dhe pastaj autori, Allahu mëshiroft, e sjell si argument, e sjell për argumentet për Koranit që tregojnë se mendimi I havarixhëve është I kotë edhe nuk është I saktë. Edhe pra sjell argumentet që tregojnë se besimi I ehli sunnetit është e vërtetë. Thot belil ukhuwatu al-imaniyatu thabitatun ma'al ma'asi. Thot nuk është ashtu që shkojnë havarixht, mirë po vllazëria e imanit, vllazëria e besimit, po në mes besimtarëve vazhdon të mbetet me gjithë mëkatet që I bojnë disa prej tyre. Pra ata vazhdojnë me qenë vëllezër besimtarë mes tyre. Pra ai që I bën zina është vllai atij që është I ndershëm. Ai që vjedh është vllai atij që ju ka vjedh diçka. Ai që vran është vëlla I të vrarit, e kështu me radhë. Dhe autori pastaj thotë kema qale subhanahu wa ta'ala, kema qale subhanahu siç thotë Allah I lartësuar, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Pra sjell ajetin e 178 e surës Bakara, ku Allah subhanahu wa ta'ala thotë dhe atij që I falet gjaku për vëllau tina, atëherë ai do të sillet njerëzishëm. Po kjo ajet është ajeti cili quhet ajeti I kisasit. Pra është ajeti në cilën Allah subhanahu wa taala ka ligjësuar dëshkimin në masën e njëjtë. Pra nëse dikush dëmton ty, atëherë të lejohet me dëmtu në masën e njëjtë. Prandaj nëse e vret dikon, atëherë I lejohet të afër me të vrarit që mu hakmar. Po kuptohet pasi që gjykohet prej shtetit islam, jo domethënë formën e hakmarrës që është na, e cila është pa kur far kriteri dhe pa kur far kontrolle, është ndaluar në islam. Mirë po nëse gjykon shteti, edhe gjykata islame atëherë lejohet aty në muhakmar. Pra ndëshkimin e bën gjykata, jo personi, individi. Dhe kjo është kuptimi I ajetit. Pra Allah subhanahu wa taala thotë ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Ai që keni besuar, ju është bërë detyrë, pra obligim qisasi kur bëhet fjalë për të vrarit. Pra keni për detyrë me zbatu qisasin kur bëhet fjalë për të vrarit. Edhe pasaj vazhdon ajeti. E më poshtë, po vjen ky ajeti, në pjesa e ajetit që sjell autori si dëshmi apo argument, thotë fa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Ati që I falet për vllaut tina, atëra ai do të sjellet njerëzishëm. Pra kuptimi është se nëse kriminali falet prej atij I cilit ju ka bë kjo padrejtësi ose ky krim. Pra qëllimi është falet prej të afërmit të tij, se I vrarë nuk ka mundësi me fal përderisa është I vdekur. Pra ata nuk dëshirojnë me zbatu kisasin, mirë po pranojnë me marë dëmshpërblimin, që në Kur'an quhet dije. Pra jo dije fetare, po e ka emrin dije, domthonë dëmshpërblimi ose pasuria e cilën është e caktuar kur
të afërmit e të vrarit ose të dëmtuarit e pranojnë se shpagim apo dëshpërblim mi ia dhon të vrarit, pra vrasësit, nëse ai do thot i fal ata. Po thot po ja u fali gjakun mirë, po me kurrë që me pagu dëshpërblimin. Atëherë Allahu subhanahu wa taala këtu po thot se ai që e meriton me marr pasurinë, atëherë do të sillet njerëzishëm edhe me kërku ato, do thot me njerëzim, me kërku ato me sjellje të mirë, jo me dhunë, jo me ashpërsi kështu më radh. Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, edhe me ju jep, pra gjithashtu kjo pasuri në këtë rast për të afërmë ose prej vetë vrasësit me jep këtë pasuri pa e zvarrit. Po bil ma'ruf thot Allahu në formën më të mirë, më të njerëzishme, pra mos me vanu ato, mos me shtyj mirë, po me ia dhon atë kur kërkohet, pa e zvarrit. Dhe do thot argumenti mbi këtë ajeti është se Allahu subhanahu taala këto vrasësin po e përshkruan ose po e quajnë vëlla të vrarit. Po ati që i falet gjaku prej të vrarit, pra pitafën e tij, po ja fal gjakun vëllau tina, atëherë çështë sa më i do të mos sill njerëzishëm. Pra me gjithë faktin që vrasja është mëkat i madh, Allahu subhanahu wa taala këta dy po i quajnë që janë pra vëllezër mes tyre, vrasësi edhe i vrari. Kjo tregon pra që qyrsa dhe autori vllazëria e imanit e besimit mbetet me gjithë mëkatet e mëdha që i bojnë besimtarët ose një pjesë e tyre. Pastaj autori e sjell argumentin tjetër që në surën Hoxhë pa ajetet 9 dhe 10, ku Allah thot wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Nëse dy grupet besimtare luftojnë mes vete, atëherë pajtoni mes tyre. Fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Mirë, po nëse njëra prej këtyre dy grupeve prap tregohet pra armiqësor, po nuk e pranon pajtimin, edhe sulmon tjetrën, atëherë thot luftoni ata të cilët sulmojnë, derisa të kthehen edhe ta pranojnë gjykimin edhe ligjet e Allahut. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu. Thotë nëse kthehet pranon gjykimin gjykimin e drejtë të ligjeve të Allahut subhanahu wa taala, atëherë thotë jo pajtoni mes tyre me drejtësi dhe pa anësi. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, vërtet Allah i don ata që i bëhen drejtësisë. Pastaj thot innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Vërtet besimtarët janë vëllezër, prandaj jo pajtoni mes dy vëllezërve të juaj. Po kuptimi i ajetit në këtë mënyrë përmbledhur është se nëse dy grupet muslimane fillojnë me luftu me njëri tjetrin, atëherë pjesa tjetër e muslimanëve kanë për obligim që me pajtu mes tyre. Edhe mi ftu ata që mu gjyku te ligji i Allahut subhanahu wa taala. E nëse do thot pajtohen edhe gjykon te ligji i Allahut, mirë po pasojnë në njëri pikë këtyre grupeve prapë sulmon tjetrin, atëherë Allahu subhanahu wa taala pra nuk e than marrëveshjen ose në fillimisht nuk e pranon fare marrëveshjen dhe pajtimin, atëherë pjesa e tjetër muslimane kanë obligim me luftu këtë grupin sulmues edhe armiqësor derisa të kthehet çështë më prajetit e urnat edhe ligjet e Allahut subhanahu wa taala. E nëse kthehet edhe i përgjigjet ftesës për pajtimit edhe gjykimit të ligjet e Allahut subhanahu wa taala, pra i përgjigjet ftesës që mu gjyku te libri i Allahut edhe te sunet e pejgamberit sa atëherë muslimanët kanë për obligim që me gjyku me drejtësi mes tyre, me gjyku me drejtësi mes tyre, çështë e pa prajetit pra pa anësi, gjithmonë me kërku të saktën edhe të vërtetën, e cila po vjen përputhje me ligjet edhe gjykimet e Allahut subhanahu wa taala. Pra qëllimi i këtij ajeti është se pra grupi i cili është i padrejt, pra që i bën zullum, do të me kap për dorë edhe me ndal me pengu pi padrejtësisë. Edhe për këtë pejgamberi sa më ka thonë hadith, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ndihmoj vëllaut tan pavarësisht a bën padrejtësi apo i është bërë padrejtësi, pa pavarësisht a zullumçar apo i dëmtuar. Sahabët janë çudit, ka thonë ai që është i dëmtuar pe kuptojmë, pa ti që i bëhet padrejtësi pe kuptojnë se do të më ndihmu, mirë po çish më ndihmu këtij që bën padrejtësi, pejgamberi sa ka thonë pengoje prej padrejtësisë, kjo është ndihma që e jep atij. Pra me pengu mos me lënë bë padrejtësi. Edhe kjo është pra që muslimani ka obligim me pengu vëllain e tij dhe me ndal mos me bë padrejtësi. Pastaj Allah subhanahu wa taala i urdhon musliman që në të gjitha çështjet e tyre më u përmbajt drejtësisë. Pasi që
pe urdhëron në mënyrë të veçantë, specifike që me kanë drejt edhe të paanshëm kur gjykojnë mes dy grupeve të muslimane. Pastaj bëhet në mënyrë përgjithshme wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Përmbajeni drejtësisë, se vërtet Allah i don ata të cilët i përmbahen drejtësisë. Edhe në fund po thot pas kësajna innamal mu'minuna ikhwa. Pasi Allah jetën tjetër që vërtet besimtarët janë vëllezër. Po kjo është një fjali e re. Mirë po që e vërteton edhe po ato që u tha më lart. Pra, para se me urdhnu Allahu subhanahu taala që me pajtu mes këtyre dy grupeve, po tregon që vërtet besimtarët gjithë janë vëllezër. Edhe kur ndodh po lufta mes tyre, edhe kur pajtohet mes tyre, pra ata kthehen të gjithë te imani, po kthehen te besimi dhe janë vëllezër mes tyre në fe. Prandaj thotë aslihu baina akhawaykum, kështu që pajtoni mes dy vëllezërve. Po këta dy vëllezër që po thotë Allah pajtoni mund me kanë dy individ ose dy grupe, që shepon pi ajetet më lart. Po kur ka mos pajtime, kur ka armiqësi mes tyre nga tresa do të me pajtu. Edhe pse u përmend këto dy, nuk do të thotë që mos me pajtu nëse do thotë ka më shumë, nëse janë 3 ose 4 e kështu me radhë. Edhe thotë wattaqullaha, keni frikë Allahut në gjitha çështjet e juve, la'allakum turhamun, që ju të mëshiroheni, pa prej Allahut për shkak të tallallakut, për shkak të devotshmërisë. Po devotshmëria është shkak për me arrit mëshirën e Allahut, rahmetin e tij. Pra Allah subhanahu taala në këto ajete që shepon po i thon besimtarë edhe pse ka ndodhur luftë edhe vrasje mes tyre. Edhe lufta e besimtarëve, pra me luftu besimtarët është për mëkate të mëdha. Për këtë arsye dietarët kanë argumentuar me këtë jetë për me tregu kotësinë e mendimit të havarixhëve ose besimit të tyre, ideologjisë së tyre. Edhe vetë Buhariu pra ka sjellë këtë si argument në Sahihun e tij. Pa Allahu po i thon besimtar, edhe pse mes tyre ka ndodhur luftë, ka ndodhur vrasje. Pastaj Allahu po i thon besimtar, këto dy grupe që kanë luftuar mes vetë, Allah subhanahu taala po i thon besimtar të atyre të cilët kanë ndërhyrë me pajtu mes tyre. Po këta janë vëllezër besimtarë mes tyre. Dhe fjala ukhuwa në gjuhën arabe pra vëllezëri tregon kur ka një lidhje që i bashkon mes dy persona ose mes dy grupeve. Prandaj thotë kjo është vëlla i filanit. Nga se pra e ka një cilësi ose një lidhje, një atribut i cili i bashkon ata. Për këtë arsye ka mundësi që vëllazëria me qenë nga ana e fisit, pra vëllon në fis, që është thënë Allah subhanahu taala wa ila adin akhahum huda. Të Adi e dërguan vëllon e tyre Hudin. Ose thot wa ila thamud akhahum salihan. Të Thamud fisi Thamud e dërguan vëllon e tyre Salihin. Pastaj vëllazëria mund të qenë për shkak të një gjyshit më të lartë, por një paraardhëse më të lartë, po gjithashtu që të dim pra vëllazëria ndodhet edhe për shkak të prindit ose babës i cili është më i afër. Po këta pra thuhet se filani është vëllai tjetër nga se po bashkohen që janë prej një prindi. E nga një herë pra kjo cilësi mund të më kanë mirë që i bashkon dy njerëz ose dy grupe, kjo atribut mund të më kanë mirë, e nga një herë mund të më kanë i keq. Për rasteve kur atributi është i keq, për shembull Allah subhanahu taala përmend në surën Araf në ajetin 102, thotë wa ikhanuhum yamuddunhum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Dhe shejtanët, vëllezërit e tyre për njerëzve, i shpijen edhe i zhytën edhe më shumë në humbje dhe në devijim. Po shejtanët, vëllezërit e tyre për njerëzve. Pa Allah subhanahu taala pishun njerëzve që shkojnë pas shejtanëve, pas djajve, që janë vëllezër tyre. Sa shejtanët këta, vëllezërit e tyre për njerëzve i shtyjnë, edhe i shpijen edhe i zhytën edhe më shumë devijim, thumë la yuqsirun, edhe nuk lodhen këtë gjë. Pra s'lan kur gjë mungo. Vazhdimisht po i shojnë drejt devijimit edhe ndaj humbjes. Kurse pirase kur pra cilësia e cila bashkon mes dy njerëzve është e mirë, është ajo që përmendëm më lart ku Allah subhanahu wa taala në mu'minuna ikhwa. Vërtet besimtarët janë vëllezër. Ka se ata pra janë bashkuar në iman, janë bashkuar në besim. Po emri i cili ka bashkuar ata është emri i imanit, emri i besimit. Megjithëse faktin që tham që mes tyre ka ndodhur vrasje ose mes tyre ka ndodhur luftë, ata përderisa i bashkon emri i imanit, Allah subhanahu wa taala nuk po e largon këtë emërtim prej tyre, edhe pse kanë bërë këtë mëkat të madh. Prandaj kjo është vërtet një argument i fortë që tregon se do thotë besimtarët edhe pse bojnë mëkate të mëdha, atëherë mbeten do thotë se nuk nxjerrën prej imanit, nuk nxjerrën prej feje që kanë vepruar havarixht, mirë po mbesen vëllezërit tonë musliman.
Këto ajete kemë dobi tjera që mundëm përfitu, këto në surën Hoxhërat, që i përmenin dietarët për tyne është se këto po pohohet dashuria e Allahut subhanahu wa taala. Po që Allah i don ata që i përmban drejtësisë. Prandaj nëse njeriu dëshiron me arrit dashurinë e Allahut subhanahu wa taala, atëherë një prej shkaqeve tek kësaj është mëkani i drejtë. Dhe kjo dashuri është cilësia e Allahut subhanahu wa taala, ashtu siç i takon edhe i përket madhështisë dhe madhërisë së tij. Dhe këto Allah subhanahu wa taala pra po i lavdron ata cilët janë të drejtë. O kur thotë që Allah i don, për kësaj kuptohet që Allah po don me lavdru ata cilët i përmban drejtësisë edhe janë të paanshëm. Dhe për këto kemi hadith sakt që transmetohet për Abdullah ibn Amrit radhiyallahu anhuma, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el muqsituna ala manabira min nur an yamin al arsh alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Pra, thot, ata që i mban drejtësisë, pra që janë drejt, do të jenë në vendet ngritura, minbera, vendet ngritura për drite, në anën e djathtë të arshit Allahut subhanahu wa taala. Pra afër Allahut do të qëndrojnë ata që i mban drejtësisë. Ka do të jenë minbere që janë për drite, pra që do të shkelqejnë, do ndryshojnë, krejt do të shohin ata. Në anën e djathtë të arshit Allahut subhanahu wa taala. Pastaj pejgamberi më shpjegon, thot, ata që i mban drejtësisë kur gjykojnë mes njerëzve, në familjen e tyre, edhe në çdo gjë që ju lejet në përgjegjësi. Çdo gjë që ju jepet në përgjegjësi, ata i mbahen drejtësisë. Këta do të jenë pra në minbera për dritën në anën e djathtë të arshit Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu në këto ajete po kuptojmë se sa e vlefshë është me pajtu mes njerëzve, po me arrit me pajtu mes tyre, edhe po shohim që Allahu subhanahu wa taala pra e ka bë obligim që në kësaj raste kur një grup pra nuk e pranon pajtimin edhe e sulmon grupin tjetër, atëherë është detyrë me luftu ato. Edhe nëse shkaktohet aty ndame, atëherë pra ushtrisë muslimanëve nuk merret përgjegjësi për këtë gjë. Edhe kështu më radh pra dobi tjera që i përmendin dietarët që përfitohen do thot prej këtyre ajeteve. Prej argumenteve tjera që disa prej havarixhëve i kanë përmend, edhe që janë mundu me argumentu për bidatën e tyre, është se Allahu subhanahu wa taala në disa raste kur i përshkruan besimtar, i përshkruan vetëm me ato cilësi që tregojnë për imanin e tyre të plotë. Për shembull, kemi marrë më herët ajetin ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat 'alayhim ayatuhu zadatuhum imanan." Besimtarët vërtet, besimtarë janë vetëm ata të cilët kur i përmendet Allahu, zemrat e tyre dridhen, edhe kur i lexon ajetet e Allahut, atyre i shtohet imani. Kundërpërgjigja ndaj havarixhëve, përveç atyre argumenteve që i përmendëm më lart, mirë po për këtë ajetin që kanë sjellë ata veçanërisht, është se edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka pas disa prej sahabeve që kanë bërë gjunohe mëkate, të mëdha bile, që është zinaja, vjedhja, konsumimi i alkoolit e kështu me radhë. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka zbatut e ta ligjet e dispozitat islame. Pra i ka lavërisë musliman si besimtar edhe ja ka leju trashëgimtarëve që me përfitu ose me trashëgu pasurinë e tyre, po ashtu janë varrosës bashkë me musliman, ju ka falë gjenazja e kështu me radhë. Pra nuk ju llogarit ose nuk ju konsideru si jo besimtar, edhe pse ky ajet ka zbritur në kohën e tyre. Prandaj pi devijeve më të mëdha që do thotë janë shpik edhe ju ndalë në mesin e muslimanëve, është atëherë kur këta, pra havarixhët dhe pasuesët e tyre kanë filluar mi bë tekfir, do thonë mi llogarit si jo besimtar, gjunaqtarët dhe mëkatarët e muslimanëve. Kur ka thonë që imani nuk pranon të ndahet apo të sobzohet, dhe kjo pastaj ka sjell dëm edhe pasojë shumë të mëdha, edhe sot e kësaj dite pra ka pasojë dhe dëm shumë të mëdha në shoqëritë islame për shkak të këtyre ideologjive ose për shkak të këtyre besimeve të kota. Dhe në fund themi se përderisa do thot besimtari i cili bën gjinohe, është vllai jon musliman, atëherë nëse kalojmë ofertina ne i japim selam, edhe pse bën mëkat ose gjinoh të madh. Qase pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmend se pi drejtave hakut që ka muslimani ndaj muslimanit është thot idha laqitahu fasallim alayhi, kur ta takosh atëherë japi selam, që shkruhet te Buhariu dhe Muslimi. Prandaj ky njeri edhe pse bën mëkat të madh ende është musliman. Edhe përderisa është musliman, është vllai i musliman, kështu që i dhajmë selam. Përveç në rastet kur
mosdhënia e selamit, pra bojkoti i tij është më e dobishme për të. Po ka dobi atë. Atëherë këtu legjësohet bojkoti ose mosdhënia e selamit për shkak të kësaj dobie. Çish ka ndodhur me Ka'b ibn Malikun dhe dy shokët e tij, të cilët do thonë nuk kanë marrë pjesë dhe janë vonuar, nuk kanë marrë pjesë në betejën e Tebukut, bashkë me pejgamberin sa, por kanë bërë mbrapa në Medinë bashkë me munafiqët. Atëherë muslimanët pra i kanë bërë bojkot, pra nuk ju kanë dhënë selam, si kanë përshëndetje, si kanë folë kështu më radh 50 ditë rresht. Derisa Allah subhanahu wa taala pra ja ka pranuar pendimin, që ka ardhur do thotë ngjarja e tyre, historia e tyre është e njohur te Buhariu Muslimi dhe Allah e përmend edhe në Kur'an. Mirë po ai që bën mëkatet mëdha, për muslimanëve, a do të më dashur në mënyrë të pakufizuar apo më rrit në mënyrë të pakufizuar? Përgjigjja është se as e para dhe as e dyta. Mirë po ne e dojmë për atë iman që e ka, kurse urrejmë për ato mëkate që i ka vepruar. Kjo është pra drejtësia që do të më përmbajt besimtarin në këto raste. Pra mëkatari i madh as do të më urrejt tërësisht, po as do të më dash tërësisht. Mirë po e dojmë për shkak të imanit që e ka, sa do të vogël që ka imanin, Allah e din sa ka iman. Mirë por derisa ka bazën e imanit edhe esencën e dojna, mirë po në anën tjetër e urrejmë për shkak të këtyre gjinave dhe mëkateve që i vepron. Pastaj autori e sjell fjalët e tij se si do të miqujt tash këta të cilët bëjnë mëkate. Ana lejohet më thonë që janë mu'min, po besimtar, apo do të më miqujnë me emra të tjerë. Po kena me pa, inshallah, për këta do të flasim në dersën e ardhshëm, që mëkatari i cili bën gjuna të mëdha, po që është fasik, që ka bën mëkate, nuk do të më thonë besimtar edhe në kështu mënyrë pa kufizuar. Mirë po i themi besimtar me iman të mangët, ose besimtar për shkak të imanit të tij, mirë po është fasik për mëkatin e tij. Pra nuk lejohet më thonë që ai është besimtar edhe me hesht. Po do të më kufizu ose do të më kurzu me këto fjalë tjera. Për këto inshallah do të flasim më gjërësisht në dersën e ardhshëm. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.